Miqtëmi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Edhe këtë të të 22 majit do të jemi live në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për të folur për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur dhe gjitha institucionet kanë mbyllur dyert, por edhe syt përpara një fenomeni siç është historia e një vajze 15 vjeçare e cila ndodhet në kushtet e anonimatit në studion e emisionit Me Zemër të Hapur së bashku me nënën e saj, pasi kjo e fundit është 10 javshe shtatzan. Si rezultat i kësaj shtatzanie, ajo është abuzuar në fakt nga një person, emrin e të cilit për herë të parë ka dëgjuar në një qendër, sepse në muajin shkurt të këtij viti, vajza është larguar nga familja dhe në saj të policisë, ajo është gjetur për të rehabilituar në qendër, ishte larguar në muajin shtator, ishte lidhur me një vajzë më të madhe se sa vetja e saj, për të siguruar të ardhurat punonte në një fast food, sepse mendonte se të ardhurat e saj do ndihmonin jo vetëm 15 vjeçaren, por edhe familjen e kësaj të fundit. Si rezultati ekonomisë dobët të familjes, babai është larguar jashtë kufimeve të Shqipërisë, duke braktisur 36 vjeçaren dhe 3 fëmijët e saj për t'u martuar me një shtetase të huaj. Në qendër ashtu siç thash, edhe pse nuk lejohet komunikimi midis adoleshenteve, një vajzë ka treguar edhe ajo tashmë në qendrën për trafikimin e të miturave, emrin e një djali, i cili sapo doli nga qendra, menjëherë bie në gjurmët e 15 vjeçares dhe së bashku me shokun e tij kanë abuzuar mbi 15 vjeçaren, duke lënë atë shtatzan, duke e dhunuar, por duke bërë atë edhe shpërndarëse të lëndëve narkotike. Do dëgjojmë detajet që do të na trondisim vetëm pas pak, menjëherë pas materialit të prezantuar nga kolegja ime Anila Kmataj. Rasti që do të trajtohet ditën e sotme e ka zanafillën 3 vite më parë ku një çift bashkëshortësh, prindër të 3 fëmijëve, u përballën me një ngjarje tragjike që ndodhi me vajzën e tyre 12 vjeçare asaj kohe, e cila u largua nga shtëpia prej ditësh dhe pasi u gjetë se ku dhe nga kush mbahej, u dërgua në qendër për mbrojtjen e saj. Nëna e të miturës tregon peripecit dhe ngjarjet e një pasnjëshme të vajzës, nga ikja sërish nga qendra dhe arratisja me dy burra, të cilët e mashtruan nëpërmjet rrjeteve sociale dhe e morën të miturën në makinë duke abuzuar seksualisht dhe droguar njëkohësisht. Pas përpjekjeve të policisë dhe denoncimit që prindrit bën, vajza u gjet nga të afërmit e saj dhe ushtrua në spital me shenja të rënda dhune dhe abuzimi, ku nga ky abuzim rezultoi të jetë shtatzan në muajin e tretë të shtatzanisë. Nëna e të miturës kërkon drejtësi dhe mbrojtje nga shteti, pasi edhe bashorti e kërcënon dhe e ka braktisur, duke e dhunuar psikologjikisht të miturën dhe duke i thënë se i ka ardhur fundi. Ndiqni rrëfimin. Teksa nëna kërkon drejtësi për të bijën, ajo është shtatzan, por 36 vjeçarja kërkon edhe ndërprerjen më një herë të kësaj shtatzanie, por deri ku kanë shkuar hetimet, do të flasim vetëm pas pak. Nëna 36 vjeçare dhe vajza e saj vetëm 15 vjeç e gjysmë, sepse në shtator të këtij viti ajo bën 16 vjeçe. Një fëmijë që ka ardhur si rezultat 10 javshe shtatzan e një abuzimi jo të një personi, po të dy personave. Ne do dëgjojmë vetëm rrëfimin pas pak të 15 vjeçares së gjysmë se ku është abuzuar ajo në kë pallat. Unë nuk e di nëse pretendimet e 15 vjeçares i ka marrë prokuroria apo jo. Ajo ka emra konkreta abuzuesve të saj, të cilët e kanë abuzuar, e kanë dhunuar, por e kanë vënë 15 vjeçaren edhe të shpërndante lëndë narkotike. Është një rast urgjent i pa precedent që duhet vëmendjen e gjitha institucioneve dhe bashkëpunimit të këtyre të fundit me emisionin Me Zemër të Hapur. Me mua në studio do të jetë avokati Eduard Mullaraj. Përshëndetje, mirë se erdhe avokat. Në gjithë këto vite bashkëpunimit të drejtë për drejtë së bashku, rastet sa vinë dhe shtohen, rasti konkret është akoma edhe më tragjik, sepse në mes ka një shtatzani të cilën nuk e dëshiron as vetë vajza, por edhe fiziku i saj ju e keni parë, nuk e përballon dot, por njëkohësisht edhe nëna nuk e dëshiron një gjë të tillë për fëmijën e saj, sepse është fëmia më e madhe, zonja ka dhe dy fëmijë të tjerë më të vegjël, ndërkohë që historia e zonjës 36 vjeçare është një histori më vete, sepse problemet brenda çiftit dhe brenda familjes kanë sjellë situatën e vajzës më të madhe të kësaj familje
që me sa duket, dy fëmijët më të vegjël shikojnë se ç'bëhet me motrën e tyre më të madhe. Në krahun tënd avokat do të jetë Eksena Qirici, psikologja jon. Përshëndetje Eksen, mirë se erdhe. Përshëndetje. Edhe nga statistikat e tua, edhe nga klinika jote, sa po vine po shtohen në raste të tilla, ndoshta problemet që ne trajtojmë çdo ditë në emisionin Me Zemër të Hapur, brenda familjeve shqiptare, menjëherë shkojnë dhe shigjetohen fëmijët duke vuajtur problemet që prindrit kanë midis tyre, apo jo? Është e vërtetë dhe shih një tendencë në rritje të abuzimit të vajzave. Pa studimi i mirë i personalitetit të tyre, që ne ndoshta në termat përgjithshëm e themi naiv, pra vajza të cilat ne kemi quajtur naive, të cilat nuk kuptojnë shumë, studiohen shumë mirë nga të rritur, të cilën në thelb kanë abuzimin seksual dhe më pas i kanë futur në këtë lloj kurthi, zhvillimi është i frikshëm sepse tani elementi që është shtuar është elementi substancë. Pra, mua ajo që më bën përshtypje është që menjëherë sapo ne si redaksi pyetëm vajzën dhe nënën se kush janë abuzuesit, emri kryesor i abuzuesit, sepse ai më pas ka marrë një shokun e tij ku e kanë dhunuar 15 vjeçaren, ajo i jep me detaje vendin ku është abuzuar, pallatin ku është abuzuar, në çfarë kati ndodhet banesa, ku është abuzuar, kush ishin orendit, mbaj gjithë ditën në makinë, shpërndajnë të lëndë narkotike së bashku me dy personat, emri i kryesorit, që vajza ka dëgjuar në qëndër nga një tjetër vajzë, edhe pse nuk lejoheshin dhe monitoroheshin nga kamerat, si pas 15 vjeçares, ky person, sa po ka dalë nga qëndra, 15 vjeçarja e ka gjetur me njëherë këtë të fundit. Ndoshta, fije duhet të zbuluar brenda qendrës ku ka qenë e strehuar vajza me kë ka folur nga bashkëmoshatarët, edhe ajo abuzuar nga i njëjti person, por emri i këtij personi është i njohur edhe për redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur dhe unë nuk e di nëse policia ka bërë diçka ndaj këtij personi apo jo. Edhe sa të mitura të tjera duhet vinë dhe të përmendin emrin e këtij personi që më sa duket ka një rrezikshmëri të lartë, sidomos për vajzat adoleshente, por edhe për shpërndarjen e lëndëve narkotike. Lidhem drejt për së drejti me studion paralel aty ku ndodh nëna së bashku me vajzën. Përshëndetje të dyjave. Në radhë të parë ju falenderoj për guximin e jashtëzakonshëm për të qenë në këtë studio dhe për të folur pikërisht për shqetësimin tuaj aktual. Fillimisht do doja të flisja pak me nënën dhe më njëherë fjalën dua t'ja kaloj vajzës për dhënë ajo detajet e saj dhe më pas gjithë vëmendja institucioneve duhet t'jenë në televizionin News 24 dhe të marrin seriozisht rastin e vajzës tuaj. Zonjë, pse denoncove në publik rastin e vajzës tënde që është 10 javë e 7 zanë? Pasi nuk gjeta asnjë njeri, ju përshëndes. Faleminderit. Pasi nuk gjeta asnjë lloj zgjidhje dhe asnjë lloj shpresë. Pasi vajza ime ndodhet momentalisht shtatzan. Po. Edhe unë ju kërkova një ndihmë që pasi bëra denoncimin, ju kërkova që të më jepni një akt natyral që unë të vazhdoj abortimin e fëmijës. Pasi ato më rrollatën gjithandej. Dhe në fund asnjë s'ma hapi telefonin. Zonjë, kush të ka sorollatur për të mos bërë një ndërprerje shtatzanie dhe sa e rekomandueshme është ndërprerja e kësaj shtatzanie, edhe kur ju e keni mësuar, sa ishte vajza kur mësuat që ishte shtatzan nga abuzimi? 6 javshe. 6 javshe, pra ka kaluar një muaj, edhe 4 javë të tjera, dhe sot jemi 10 javshe e pak ditëshe, apo jo, ose më mirë në muajin e tretë. Kush të ka sorollatur për gjatë këti muaj? Po, sërëllatja ishte kjo që unë, nga momenti që bërë denoncimin edhe rezultatin e shtatzanis, unë ju kërkova atyre që të me jepin aktin që unë të vazhdoj. Ti kërkoje raportin mjeko-ligjor që të vazhdoje? Më tha në hikje prokurorja, më tha në emrin e prokurorës, po? Prokurorja nuk pranoj që të ta jepte. Takot me mua, unë i shkruaj ta një letër aty. Po? Dhe pas tre ditësh më merr sekretarja në telefon dhe thot nuk pranoj të që të takohet, thot për shkoj më re ke OPG-ja, sa i të jep. Unë marr OPG në telefon dhe i them shumë shumë, thot nuk ashtë drejta ime, thot shkoj e kërkoj e prokurorën. A mund të sjarë një diçka se i referohesh prokurore, pra çfarë do të thot që personi që po jeton çështjen është një grua? Po. Dhe nuk pranon të takoj? Nuk pranoj që të më takoj, unë i thash që vajza ime nuk ndjehet mirë, po? Pasi unë kanë fëmijë për vete dhe pasi unë do ta
me dëshirën e vajzës dhe unë du ta heq këtë fëmin, dhe apërtoj e vajza fëmin. Mirë. Në vazhdoj në proceduar tuaj, si që takon, edhe unë të mjetë, si prindë. Për para se ky të jetë shqetësimi juaj për ndërprerjen e një shtatzanie që unë nuk e di, në qoftë se është e lejushme dhe rekomandojnë mjekët përkatës të fushës, por gjithsesi duhet të ndalojmë pak këtu. Në këto një muaj së rollatje ku prokuroria refuzon t'ju takoj, aq më tepër që është grua, nuk e di në qoftë se është edhe nën apo jo, vajza ka dhënë dëshmin në momentin që është ndaluar nga policia, pa. Që është gjetur, herën e fundit e larguar nga shtëpia, ajo ka qenë në çfarë muaji? Ku rezultoi që t'ishte edhe shtatzan mbas abuzimit? Vajza ime pasi kishte në hatër diçka që ishte shtatzan mbas frikës, diçka e tillë. Vajza ime vendos që të flasë me një shoqe, ndoshta do ndihmonte. Po. Për ndërprerjen e shtatzanis? Jo. Kishte folur me një shoqe? Jo që për të ndërprerë, por kishte thënë se kështu nuk... Jam shtatzan, nuk ndihem mirë. Jo, nuk ndihem mirë. Kuptoj. Nuk ndihem mirë. Për para 3 muajsh? Tani në muajnë në mars. Në muajnë mars. Në shkurt ka dal nga qëndra, mbas muaj të shkurt, deri në muajnë mars, ajo... Nga janari, dhe në shkurt ka qënë qëndër. Po, nga janari deri në shkurt. Pastaj aty e morën, se pasi kjo kështë pica ilaqe, po? Dhe e kështë në drogu në spital, unë e morë aty, dhe me ndovë aty bëjë analiza, i ja abonat të gjithë analizat, që i përkishtin, se për shfarë kështë ardha jo. Edhe në momentin që unë po bëjë për prisë një analizë, vajza largohet nga shtëpia, për e ditur unë. Po. Dhe mbas shumë kërkimesh, një afër me një rastësisht, e takon duke e marrë për të njëjtat persona, e kishin lënë me diku me një vend, se ishte në afektin e lëndëve narkotike, dhe ai e merr edhe në telefonon të dyve, si mu dhe bashkëshortin. Pra, rastësia ka qenë familjari juaj, i cili e ka parë vajzën diku, po, të droguar, po? Po, e dinte që është unë, në momentin më të parë në mua, ai njofton në pogjon. Sa kohë ju desh policisë për ta lokalizuar vajzën, sepse edhe në rastin e fundit, që ka mbetur shtatzane abuzuar, edhunuar, apo jo, dhe droguar, policia nuk ka bërë asgjë për gjetjen, apo jo? Absolutisht. E gjeti i afërmi, familjari. Po. Me njerë policia shkon, jo, nuk shkon asgjë kund, e qojmë ne. E qoni ju në polici vajzën? E qojmë ne, unë dhe bashkëtuesim, e qojmë. Baba i vajzës? Pa, baba i vajzës. I thua bashkëtue sepse ju nuk jeni të celebruar? Po. Dërsa i ka kryu një martesë, zyrtarisht, nësë mund të them tani bashkëshort. I kërkojnë ndjes bashkëshort e zvese, pasi nësë mund të them bashkëshort kura i ashtë... Pa, ishë baba i 3 fëmijëve, po jo? Pa, pa tjetër. Ju keni qënë të martuar, celebruar? Jo, nuk kemi qënë. Asnjëherë. Nuk e di se si ke regjistruar fëmijët edhe sa vite keni jetuar bashkë, por... 17 vjetë. 17 vjetë? 17, dirë në momentin që është larguar tani për të fundit. A i është larguar për para një vite e gjysëm, jashtë kufimve, për të martuar me një shtetase të huaj? Po. Ndërkohë që ka bërë edhe dokumentat në të shtetë, apo jo? Po. Për shkak të martesës? Po. Dhe rezulton i martuar me këtë shtetase të huaj? Po. I martuar me të? Po. Por edhe i plotësuar nga ana e dokumentacionit? Po. Në shtetin përkatës, ju kuptoj. Pra, ti thua babai i fëmijëve të tu, ish bashkëtuesin yt, ndërkohë që është bashkëshorti dikujt tjetër. Ti dhe babai i fëmijës shkuat e morët vajzën, e gjetët, e lokalizuat dhe e çuat në polici. Po. Vajza dha dëshmi aty? Po. A mund ta dim keni qenë prezent apo një psikolog e prezent? Po, ishin të psikologe të një qendre sociale. Të një qendre. Po. Dhe vajza tregoi me detaje çfarë ka ndodhur. Herën e fundit, herën për cilën po flasim, ku mbeti dhe shtatzan. Sa ditë është larguar nga shtëpia vajza? 5 ditë. 5 ditë. Po. Dhe brenda 5 ditëve ka ndodhur gjithçka. Po. Mirë, më duhet të shkëputem pak me ty për të folur me vajzën, sepse ajo më ka dhënë disa emra.
emrin e njërit prej të cilit edhe në redaksin e emisionit me zemër të hapur ka të tjera denoncime të vajzave të tjera, minorenave të tjera, të cilat tregojnë që ky person është shumë i rrezikshëm. Po. Dhe kryesisht lëviz në zonën e Fushkrujës. Po. Në zonën e Rinasit. Po, kam qenë edhe unë aty, kam marr pjesë me policinë. Po, në zonën e Kamzës. Po. Në zonën e Institutit. Po. Dhe këtu rreth e rrotull sillet ky person dhe shoqërohet edhe nga shokët e tij. Mirë, dua të flas pak me vajzën. Po. E dashur. Po. Emrin e këtij djalit i ke dëgjuar brenda qendrës, përpara se të ndodhte largimi yt i fundit. Po. Nga muaji janar i këtij viti deri në muajin shkurt, ti ke qenë në këtë qendër. Po. Për shkak se ishe larguar edhe më parë nga shtëpia. Po. Për të punuar, apo jo? Po. Ke jetuar me një vajzë më të madhe se sa vetja jote dhe ke punuar në një fast food. Aty e lokalizuar përsëri nga familjarët e tu? Po, më kanë marrë në banesë, por policia mendoi që është më mirë që të më dërgonin në qendër. Dhe aty në qendër ndodh katastrofa më e madhe. Çfarë të tha bashkëmoshatare e jote në lidhje me këtë djalë? Të lutem pa i përmendur emrin, se po. Duhet bashkëpunoj me policinë. Po. Neve në qendër nuk na lejohet që të përmendshin emra ose të tregonim historitë tona se pse jemi aty. Po. Po unë hyra në muhabet me njërën nga ato. Po. Edhe më tregoj vetëm emrin. Po. Që këtë personi më ka bërë këto lloj gjërash edhe prandaj jam këtu. Ti e fiksove emrin e ti, apo jo? Po, vetëm emrin i dija. Në momentin që del nga qendra dhe i bashkohesh familjes tënde. Po. Mami e tregoj dhe episodin pse ajo të mori nga spitali, nga qendra dhe të dërgoj në shtëpi. Po. Çfarë ndodhi aty? Si reprej këti personi ti? Më pasi erdha nga qendra, po? Mas ca ditësh, më kanë çuar mesazh në rrjetet sociale. Po? Ky i njëti person që i ka shkruar edhe asaj gocës që ka qenë në qendër. Po? Edhe më thotë që mbasi bëm pak muhabet e pyeta kush je, për moshën edhe për gjitha. Po? Më tha, u ta di edhe lagjin edhe emrin, tha dhe dilte të takoj pak, se do të t'jap diçka. Mirë, këtu ta mbyllim rrëfimin me ty, sepse është momenti një hapësire publicitare. Por, përpara se të dalim në hapësirën publicitare, a mund të ma thuash vetëm moshën e këtij personi? Ai thotë që jam 27. Personi të ka deklaruar në rrjetet e tua sociale që është 27 vjeç. Po. A të kujtua emri ti më njëherë sa jo. Po ta deklaroi? Nuk jo. Të kujtua më njëherë. Çfarë të kishte thënë në qendër bashkëmoshatarja jote? Jo, nuk më kujtua si gjë fare. Nuk të kujtua në ato momente. Jo. Mirë, vjen një ditë tek lagja jote dhe të tha dil se kam diçka për të të dhënë. Po. Këtu e ndërpresim bashkëbisedimin, lançojmë një publicitet dhe rikthehemi menjëherë me vajzën. Miqtë mi, mirëdita dhe mirëse erdhët në transmitimin tonë të drejt për drejt. Edhe këtë të 22 majt do të jemi live në studion e emisionit me zemër të hapur për të folur për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur dhe gjitha institucionet kanë mbyllur dyert por edhe syt përpara një fenomeni siç është historia e një vajze 15 vjeçare e cila ndodhet në kushtet e anonimatit në studion e emisionit me zemër të hapur së bashku me nënën e saj, pasi kjo e fundit është 10 javshe shtatzan. Si rezultat i kësaj shtatzanie, ajo është abuzuar në fakt nga një person emrin e të cilit për herë të parë ka dëgjuar në një qendër, sepse në muajin shkurt të këtij viti vajza është larguar nga familja dhe në sajt të policisë ajo është gjetur për të rehabilituar në qendër. Ishte larguar në muajin shtator, ishte lidhur me një vajzë më të madhe se sa vetja e saj, për të siguruar të ardhurat punonte në një fast food, sepse mendonte se të ardhurat e saj do ndihmonin jo vetëm 15 vjeçaren, por edhe familjen e kësaj të fundit. Si rezultati ekonomisë dobët të familjes, babai
ai është larguar jashtë kufimeve të Shqipërisë, duke braktisur 36 vjeçaren dhe 3 fëmijët e saj për të martuar me një shtetase të huaj. Në qendër ashtu siç thash, edhe pse nuk lejohet komunikimi midis adoleshenteve, një vajzë ka treguar edhe ajo tashmë në qendrën për trafikimin e të miturave, emrin e një djali, i cili sapo doli nga qendra, menjëherë bie në gjurmët e 15 vjeçares dhe së bashku me shokun e tij kanë abuzuar mbi 15 vjeçaren, duke lënë atë shtatzan, duke e dhunuar, por duke bërë atë edhe shpërndarëse të lëndëve narkotike. Do dëgjojmë detaje që do të na trondisim vetëm pas pak, menjëherë pas materialit të prezantuar nga kolegja ime Anela Kmataj. Rasti që do të trajtojë ditën e sotme e ka zënë fillën 3 vite më parë ku një çift bashkëshortësh, prindër të 3 fëmijëve, u përballën me një ngjarje tragjike që ndodhi me vajzën e tyre 12 vjeçare asaj kohe, e cila u largua nga shtëpia prej ditësh dhe pasi u gjet se ku dhe nga kush mbahej, u dërguan në qendër për mbrojtjen e saj. Nëna e të miturës tregon peripecitë dhe ngjarjet e një pasnjëshme të vajzës, nga ikja sërish nga qendra dhe arratisja me dy burra, të cilët e mashtruan nëpërmjet rrjeteve sociale dhe e morën të miturën në makinë duke abuzuar seksualisht dhe droguar njëkohësisht. Pas përpjekjeve të policisë dhe denoncimit që prindrit bën vajza u gjet nga të afërmit e saj dhe ushtruan në spital me shenja të rënda dhune dhe abuzimi, ku nga ky abuzim rezultoi të jetë shtatzan në muajin e tretë të shtatzanisë. Nëna e të miturës kërkon drejtësi dhe mbrojtje nga shteti, pasi edhe bashorti e kërcënon dhe e ka braktisur, duke e dhunuar psikologjikisht të miturën dhe duke i thënë se i ka ardhur fundi. Ndiqni rrëfimin. Teksa nëna kërkon drejtësi për të bijën, ajo është shtatzan, por 36 vjeçarja kërkon edhe ndërprerjen më njëherë të kësaj shtatzanie. Por deri ku kanë shkuar hetimet, do të flasim vetëm pas pak. Nëna 36 vjeçare dhe vajza e saj vetëm 15 vjeç e gjysmë, sepse në shtator të këtij viti ajo bën 16 vjeçe. Një fëmijë që ka ardhur si rezultat 10 javësh shtatzan e një abuzimi jo të një personi, po të dy personave. Ne do dëgjojmë vetëm rrëfimin pas pak të 15 vjeçares së gjysmë se ku është abuzuar ajo në kë pallat. Unë nuk e di nëse pretendimet e 15 vjeçares i ka marrë prokuroria apo jo. Ajo ka emra konkreta abuzuesve të saj, të cilët e kanë abuzuar, e kanë dhunuar, por e kanë vënë 15 vjeçaren edhe të shpërndante lëndë narkotike. Është një rast urgjent i pa precedent që duhet vëmendjen e gjitha institucioneve dhe bashkëpunimit të këtyre të fundit me emisionin Me Zemër të Hapur. Me mua në studio do të jetë avokati Eduard Mullaraj, përshëndetje. Mirë se erdhe avokat. Në gjithë këto vite bashkëpunimit të Drejtë për Drejtë së Bashku, rastet sa vinë dhe shtohen, rasti konkret është akoma edhe më tragjik sepse në mes ka një shtatzani të cilën nuk e dëshiron as vet vajza, por edhe fiziku i saj ju e keni parë, nuk e përballon dot, por njëkohësisht edhe nëna nuk e dëshiron një gjë të tillë për fëmijën e saj, sepse është fëmia më e madhe, zonja ka edhe dy fëmijë të tjerë më të vegjël, ndërkohë që historia e zonjës 36 vjeçare është një histori më vete, sepse problemet brenda çiftit dhe brenda familjes kanë sjellë situatën e vajzës më të madhe të kësaj familje që me sa duket dy fëmijët më të vegjël shikojnë se ç'bëhet me motrën e tyre më të madhe. Në krahun tënd avokat do të jetë Eksena Qirici, psikologja jon. Përshëndetje Eksen, mirë se erdha. Përshëndetje. Edhe nga statistikat e tua edhe nga klinika jote, sa po vinë po shtohen në raste të tilla, ndoshta problemet që ne trajtojmë çdo ditë në emisionin Me Zemër të Hapur brenda familjeve shqiptare, menjëherë shkojnë dhe shigjetohen fëmijët duke vuajtur problemet që prindrit kanë midis tyre apo jo. Është e vërtetë dhe shih një tendencë në rritje të abuzimit të vajzave. Pra studimi i mirë i personalitetit të tyre, që ne ndoshta në termat përgjithshëm e themi naiv, pra vajza të cilat ne kemi quajtur naive, të cilat nuk kuptojnë shumë, studiohen shumë mirë nga të rritur, të cilën në thelb kanë abuzimin seksual dhe më pas i kanë futur në këtë lloj kurthi, zhvillimi është i frikshëm sepse tani elementi që është tuar është elementi substancë. Pra, mua ajo që më bën përshtypje është që më njëherë sa po ne si redaksi pyetëm vajzën dhe nënën se kush janë abuzuesit, emri kryesor i abuzuesit, sepse ai më pas ka marr një shokun e tij ku e kanë dhunuar 15 vjeçaren, ajo i jep me detaje vendin ku është abuzuar, pallatin ku është abuzuar, në çfarë kati ndodhet banesa,
kush abuzuar, kush ishin orendit, mbaj gjithë ditën në makinë, shpërndajnë të lëndë narkotike së bashku me dy personat, emri i kryesorit, që vajza ka dëgjuar në qëndër nga një tjetër vajz, edhe pse nuk lejoheshin dhe monitoroheshin nga kamerat, si pas 15 vjeçares, ky person, sa po ka dalë nga qëndra, 15 vjeçarja e ka gjetur me njëherë këtë të fundit. Ndoshta, fije duhet të zbuluar brënda qëndrës, ku ka qënë estrehuar vajza, me kë ka folur nga bashkëmoshatarët, edhe ajo abuzuar nga i njëjti person, por emri i këti personi është njërë edhe për redaksin e emisionit me zemër të hapur, dhe unë nuk e di në qofë se policia ka bërë diçka nda i këti personi apo jo. Edhe sa të miturat të tjera duhet vinë dhe të përmëndin emrin e këti personi, që mësa duhet ka një rrezik shmëri të lartë, sidomos për vajzat adoleshente, por edhe për shpërndarin e lëndëve narkotike. Lidhem drejt për së drejti me studion paralel, aty ku ndodhet nëna së bashku me vajzën. Përshëndetje të dyjave. Në radhë parë, ju falenderoj për guximin e jashtëzakonshëm, për që në këtë studio dhe për të folur pikërisht për shqetësimin tuaj aktual. Fillimisht do doja të flisja pak me nënën dhe më njëherë fjalën dua t'ja kaloj vajzës për dhënë ajo detajet e saj dhe më pas gjithë vëmendja institucioneve duhet jenë në televizionin News 24 dhe të marrin seriozisht rastin e vajzës tuaj. Zonjë, po. Pse denoncove në publik rastin e vajzës tënde që është 10 javshë 7 zan? Pasi nuk gjeta asnjë lloj njeri, ju përshëndes. Faleminderit. Pasi nuk gjeta asnjë lloj zgjidhje dhe asnjë lloj shpresë. Pasi vajza ime ndodhet momentalisht shtatzan. Po. Edhe unë ju kërkova një ndihmë që pasi bëra denoncimin, ju kërkova që të më jepni një aktin notarial që unë të vazhdoj abortimin e fëmijës. Pasi ato mos rrallatën gjithandej. Dhe në fund asnjë s'ma hapi telefonin. Zonjë, kush të ka sorollatur për të mos bërë një ndërprerje shtatzanie dhe sa e rekomandueshme është ndërprerja e kësaj shtatzanie, edhe kur ju e keni mësuar, sa ishte vajza kur mësua që ishte shtatzan nga abuzimi? 6 javshe. 6 javshe, pra ka kaluar një muaj, edhe 4 javë të tjera, dhe sot jemi 10 javshe e pak ditëshe, apo jo, ose më mirë në muajin e tretë. Kush të ka sorollatur për gjatë këti muaj? Po, sërëllatja ishte kjo që unë, nga momenti që bërë denoncimin edhe rezultatin e shtatzanis, unë ju kërkova atyre që të me jepin aktin që unë të vazhdoj. Ti kërkoje raportin mjeko-ligjor që të vazhdoje? Më thanë një hikje prokurorja, më thanë emrin e prokurorës, prokurorja nuk pranoj që të ta jepte. Të takot me mua, unë shkruajta një letër aty. Dhe pas në tre ditësh më merë sekretarja në telefon dhe thotë nuk pranoj të që të tako, thotë përshkoj mëre ke opërgjoja, sa i të jepë. Unë mëra opërgjo në telefon dhe i them shukë shukë, thotë nuk ashtë të drejta ime, thotë shkoj e kërkoj e prokurorën. A mund të sjarëm në diçka se i referohesh prokurore, pra qëfar do të thotë që personi që po jeton qështin është një grua? Po. Dhe nuk pranon të takoj? Nuk pranoj që të më takoj, unë i thashtë që vajza ime nuk në ndjehet mirë, pasi unë kënë shtëmi për vete dhe pasi unë du ta me dëshirë në vajzës dhe unë du ta heqë këtë fëmin, dhe apërtoj e vajza fëmin. Mirë. Në vazhdoj një përqeduar tuaj, si që takon, edhe unë të mjetë si prindë. Për para se ky të jetë shqetësimi juaj për ndërprerjen e një shtatzanie që unë nuk e di, në qoftë se është e lejushme dhe rekomandojnë mjekët përkatës të fushës, por gjithsesi duhet të ndalojnë pak këtu. Në këto një muaj sërollatje ku prokuroria refuzon t'ju takoj, aq më tepër që është grua, nuk e di në qoftë se është edhe nën apo jo, vajza ka dhënë dëshmin në momentin që është ndaluar nga policia, që është gjetur. Herën e fundit, e larguar nga shtëpia, ajo ka qenë në çfarë muaji, ku rezultoi që të ishte dhe shtatzan, mbas abuzimit? Vajza ime pasi kishte në hatër diçka që ishte shtatzan, mbas frikës, diçka e tillë, vajza ime vendosë që të flasë me një shoqe, ndoshta do të ndihmonte. Po. Për ndërprerjen e shtatzanis? Jo. Kishte folur me një shoqe? Jo që për të ndërprer, por kishte thënë se kështu nuk ndjehem mirë. Jam shtatzan, nuk ndjehem mirë. Jo, nuk ndjehem mirë. Kuptoj.
Nuk ndjehem mirë. Për para 3 muajsh? Tani në muajnë në mars. Në muajnë mars. Në shkurt ka dal nga qëndra, mbas muaj të shkurt, deri në muajnë mars, ajo... Nga janari, dhe në shkurt ka qënë në qëndër. Po, nga janari deri në shkurt. Pastaj aty e mora unë, se pasi kje kështë pica ilaqe. Po. Dhe e kështë ndrugu në spital, unë e mora aty. Dhe mendova t'i bëj analiza, ja bëna të gjithë analizat, që i përkishin, se për çfarë kështë ardhë ajo. Edhe në momentin që unë po bëja për prisje një analizë, vajza largohet nga shtëpia. Pa e ditur unë. Po. Edhe mbas shumë kërkimesh, një afër më jonë rastësisht, e takon duke e marrë për të njëjtat persona, e kishin lënë diku me një vend, se ishte në afektin e lëndëve narkotike. Dhe ai e merr edhe në telefonoj vet të dyve, si mund dhe bashkëshortin. Pra rastësia ka qenë familjari juaj, po. I cili e ka parë vajzën diku, po, të droguar, po. Po, e dinte që ashtu, në momentin më të parë në mua ai njofton në pogjon. Sa kohë ju desh policisë për ta lokalizuar vajzën, sepse edhe në rastin e fundit që ka mbetur shtatzane abuzuar, edhunuar apo jo, dhe droguar, policia nuk ka bërë asgjë për gjetjen, apo jo? Absolutisht. E gjeti i afërmi, familjari. Po. Me njëherë policia shkon... Jo, nuk shkon asgjë kundë, e qëmine. E qoni ju në policia vajzën? E qëmine, unë dhe përshetusim, e qëmine. Baba i vajzës? Pa, baba i vajzës. I thua bashketue sepse ju nuk jeni të celebruar? Po, dërsa i ka kryu një martes, zyrtarisht, nësë mund të them tani bashkëshort. I kërkojnë ndjes bashkëshortës vese pasi Së më të them bashkëshort kura i është... Pa ish babaj tre fëmijëve, po jo? Po, pa tjetër. Ju keni qënë të martuar, të celebruar? Jo, nuk kemi qënë. Asnjëherë. Nuk e di se si ke regjistruar fëmijët edhe sa vite keni jetuar bashkë, por... 17 vjetë. 17 vite? 17, dirë në momentin që është larguar tani për të fundit. A ish larguar për para një vite e gjysëm, jashtë kufimve, për të martuar me një shtetë ase të huaj? Po. Ndërkohë që ka bërë edhe dokumentat në atë shtetë, apo jo? Po. Për shkak të martesës? Po. Dhe rezulton i martuar me këtë shtetë ase të huaj? Po. I martuar me të? Po. Por edhe i plotësuar nga ana e dokumentacionit? Po. Në shtetin përkatës, ju kuptoj. Pra, ti thua babai i fëmijëve të tu, ish bashkëtuesin yt, ndërkohë që është bashkëshorti dikujt tjetër. Ti dhe babai i fëmijës, shkuat, e morët vajzën, e gjetët, e lokalizuat dhe e çuat në polici. Po. Vajza dha dëshmi aty? Po. A mund ta dim keni qenë prezent apo një psikolog e prezent? Po, ishin të psikologe të një qendre sociale. Të një qendre? Po. Dhe vajza tregoi me detaje çfarë ka ndodhur. Herën e fundit, herën për cilën po flasim, ku mbeti dhe shtatzan. Sa ditë është larguar nga shtëpia vajza? 5 ditë. 5 ditë? Po. Dhe brënda 5 ditëve ka ndodhur gjithçka? Po. Mirë, më duhet të shkëputem pak me ty për të folur me vajzën, sepse ajo më ka dhënë disa emra. Emrin e njërit për të cilit edhe në redaksin e emisionit me zemër të hapur ka të tjera denoncime të vajzave të tjera, minoreneve të tjera, të cilat tregojnë që ky person është shumë i rrezikshëm. Po. Dhe kryesisht lëviz në zonën e Fushkrujës, në zonën e Rinasit. Po, kam qënë edhe unë aty, kam marrë pjesë me policinë. Po, në zonën e Kamzës. Po. Në zonën e institutit. Po. Dhe këtu rreth e rrotull, sillet ky person dhe shoqërohet edhe nga shokët e ti. Mirë, dua të flas pak me vajzën. Po. E dashur. Po. Emrin e këti djali ti e ke dëgjuar brënda qëndrës, për para se të ndodhte largimi yt i fundit. Nga muaji janar i këtij viti deri në muajin shkurt, ti ke qenë në këtë qendër. Po. Për shkak se ishe larguar edhe më parë nga shtëpia. Po. Për të punuar apo jo? Po. Ke jetuar me një vajzë më të madhe se sa vetja jote dhe ke punuar në një fast food. Po. Aty e lokalizuar përsëri nga familjarët e tu? Po, më kanë marrë në banesë. Por policia mendoi që është më mirë që të më dërgonin në qendër. Dhe aty në qendër ndodh katastrofa më e madhe. Çfarë të tha bashkëmoshatare e jote në lidhje me këtë djalë? Të lutem pa i përmendur emrin, se duhet bashkëpunoj me policinë. Po?
neve në qendër nuk në lejo që të përmenshin emra, ose të tregonim historit tona se përse jemi aty. Po. Po në hyra në muhabet me njërën nga ato, po. Edhe më tregoj vetëm emrin, po. Që këtë personi më ka bërë këto lloj gjërash edhe prandaj jam këtu. Ti e fiksove emrin e ti, apo jo? Po, vetëm emrin i dija. Në momentin që del nga qendra dhe i bashkohesh familjes tënde, po. Mami e tregoi dhe episodin pse ajo të mori nga spitali nga qendra dhe të dërgoi në shtëpi. Po. Çfarë ndodhi aty? Si repre këtë personi ti? Mbasi erdha nga qendra, po. Mas ca ditësh, më kanë çuar mesazh në rrjetet sociale. Po. Ky i njëjti person që i ka shkruajtë edhe asaj gosës që ka qenë në qendër. Po. Edhe më thotë që mbasi bëm pak muhabet e pyta kush je, për moshën edhe për gjitha. Po. Unë ta di edhe lagjin edhe emrin, tha dhe dil të takoj pak, se do të t'jap diçka. Mirë, këtu ta mbyllim rrëfimin me ty, sepse është momenti një hapësire publicitare. Por, përpara se të dalim në hapësirën publicitare, a mund të ma thuash vetëm moshën e këtij personi? Ai thotë që jam 27. Personi të ka deklaruar në rrjetet e tua sociale që është 27 vjeç. Po. A të kujtua emri ti më njëherë, sa po ta deklaroj, nuk të kujtua më njëherë. Çfarë të kishte thënë në qendër bashkëmoshatarja jote? Jo, nuk më kujtua si gjë fare. Nuk të kujtua në ato momente? Jo. Mirë, vjen një ditë tek lagja jote dhe të tha dil se kam diçka për të të dhënë. Po. Këtu e ndërpresim bashkëbisedimin, lançojmë një publicitet dhe rikthejmë më njëherë me vajzën. Po diskutojmë gjatë hapësirës publicitare, si që shikoni edhe nga plani madhi i regjisë, gjithmonë jemi në dilemë për të bërë më të mirën në fang për këtë 15 vjeçare, ndërkohë nuk kam asnjë lloj reagimi nga institucionet që të reagojnë dhe të kuptojmë se deri ku kanë shkuar këto hetime, nëna nuk ka asnjë informacion ashtu si edhe vajza, çfarë mund të bëjmë me vajzën e cila është dhe t'jafshe shtatzan, është një shtatzani që ne të paktën këtu në këtë studio e kemi parë fizikun e saj, ajo nuk mund të përballoj dot nga kequshqyerja, nga cilësia jetës që ka pasur. Veten e saj imagjino edhe një shtatzani apo edhe një lindje dhe ajo çfarë më bën më tepër përshtypje, kequshqyerja duket në fakt edhe tek nëna. Nëna duket më e vogël se sa vajza, kur vetë vajza nuk duket as për 15 vjeç. Unë shumë vajzës mund të jap diku ke 10-11 vjeç. Nëna duket akoma edhe më e vogël se sa vetë vajza, nuk dihet kush është vajza dhe kush është edhe nëna. Aq të tronditur jemi, nuk marrim përsipër, thjesht po denoncojmë ditën e sotme. Kemi disa prova dhe fakte që një 15 vjeçare është tatzan apo jo? Kemi ekon, kemi edhe të gjitha rekomandimet e mjekut në një klinikë private. Çfarë ka bërë policia, ku janë hetimet, çfarë ka ndodhur me vajzën? A është fajtore vajza? Nuk i hym kësaj, sepse ajo është një minorene. Por e regjistruar në shtator të vitit kaluar, ka shkuar vetëm një javë në shkollë. Duhet ishte në vitin e parë me gjithë bashkëmoshatarët. Në këto momente, ajo duhet ishte drejt mbylljes së vitit shkollor. Ajo ka shkuar vetëm një javë në shkollë. Pra, kur themi që institucionet nuk kanë punuar, edhe ato ligj zbatuese, por edhe institucionet shtetërore që kishin në dorë zgjidhjen e kësaj çështjeje, duke filluar nga shkolla, me mungesat që vajza ka pasur, tek psikologja e shkollës dhe tek gjithë procedurat që duhen ndjekur më pas. Fillimisht tek Sena dhe më pas tek avokati. Është diçme, ndoshta dhe ironike, që këto struktura kriminale janë kaj shumë të organizuara se sa vetë institucionet. Sepse institucionet tona përveç se nuk ndihmojnë, kthehen në funksion të këtyre strukturave kriminale. E referohesh qendrës, besoj. Të gjitha, jo vetëm, për gjithë, sepse vaja përmendë edhe një gjë, elementin policisë të cilën i ka thënë mbaro punën dhe ikë. Ora 2 natës, ë? Që do të thotë, mjafton ta shikosh një 10 vjeçar, një fëmijë, që strukturat tona shtetërore nuk konceptojnë, po themi ndryshe mentalitetin dhe kulturën dhe funksionin, po themi që kanë për të ndihmuar, po themi këtë vajzë të mitur dhe jo vetëm.
sepse ne po diskutonim automatikisht përveç pra në fjalëve që mund themi se si po themi kjo situatë është ngritur, çfarë duhet bëjmë? Sepse kjo vajzë mbasi mbaron emisioni ka nevojë për institucione, pra ka nevojë që të mos shtojë në historinë e saj të jetës elemente të tjera abuzimi, sepse tashmë janë përdorur të gjitha elementet. Pra është rëmbyer në mënyrë mashtruese. Pikërisht për shkak të historive era e fundit, ë? Patjetër, pra nisim nga fundi për shtëpia, po. Pra është rëmbyer për këtë arsye, është përdorur elementi i parë abuzim seksual, sepse nëse ti abuzon me një të mitur në mënyrë seksuale, automatikisht atë e ke humbur nga kontakti me realitetin, apo nëse mund të bëjë një lloj veprimi i cili po themi të themi ne që të iki të kërkojë ndihmë, nuk e bën dot më. Po. Abuzimi seksual automatikisht ka pasuar me përdorimin e substancës. Ky është një trend i strukturave kriminale, përdorimi i substancave për të humbur kujtesën, për të humbur vedijen dhe për ta orientuar po themi njeriu në mënyrë mekanike ashtu siç duan ata. Po. Dhe kjo është bërë nga persona të rritur, përsëritës, emër që njihet nga të gjithë. Do të thotë pra që është një strukturë më e fortë. Këtë emër për herë të parë ka dëgjuar brenda qendrës nga një bashkëmoshatare e saj. Si ka mundësi sapo del nga qendra ky person, i cili kishte abuzuar mbi një tjetër të mitur që ishte në qendër? E etiketon më një herë vajzën në rrjetet sociale. Se janë studiues shumë të mirë të psikologjisë së vajzave. Pra janë vajza që vijnë nga një histori familjare që janë letësisht, po, janë letësisht të pambrojtura. Rrjetet sociale po themi e përsosin këtë lloj strukture, sepse i bindin vajzat, i kërcënojnë vajzat, unë di, unë bëj, madje kërkojnë dhe foto dhe elemente intime. Dhe është shumë lehtë, pra për një vajzë e cila është në dilemat e saj, po themi personale dhe jetike, të bie pre. Dhe normalisht ajo shkon thjesht sepse funksionon si njëri që ka frikë asgjë më shumë. Dhe ata më pas e përdorin dhe e përsosin, po themi, këtë lloj pasoje. Eksen, vajza ka treguar, por edhe kolega ime Anela Akmataj në kronikën e saj ka përmendur ikën e parë të vajzës në moshën 12 vjeçare. Ja ku e kemi vajzën mbas 3 vitesh. Si ka mundësi që institucionet shtetërore nuk kanë punuar me 12 vjeçaren për të mos hikur më nga banesa? Ka hikur, sepse në banesa e saj, çfarë bie jashtë, hynë brënda. Ka dëgjuar babajnë dhe nënën që grinden vazhdimisht. Babaj që largohet dhe bën një tjetër martes. Apo jo dhe nuk interesohet. Dhe indiferentin. Dhe indiferentin ndaj. I dënuar për dhunë në familje ka pasur edhe dënimet e ti, ndaj nënës, edhe ndaj shumë. Si nuk u morë në mbrojtje një 12 vjeçare për të mos e përsëritur, por vetëm vitin e kaluar ka ikur dhe në shtator, një javë pasi kishte filluar shkolla, për të filluar punë në një fast food. E kupton? Por më pas ikja ishte fatale dhe rekomandon për ta çuar në një qendër të grave dhe vajzave të trafikuara dhe të abuzuara. Nuk e kuptoj pse duhej. Sepse vajzat të shkonte në këtë qendër. E kanë gjykuar për shumë arsye, sepse ndoshta duhet parë po okay, pse kanë pse kanë parë të tillë. Po e rëndësishme është që po themi strukturat, mënyrën se si veprojmë ne, duke qenë pak e rritur, ne gjykojmë, po themi, kjo mund të marri, po themi, një vendim, pra ikën. Dhe në kulturën tonë, ne themi iku se donte. Pra nuk strukturat kriminale nuk veprojnë kështu. Pra të kapin në pikën më të dobët, pra ta studiojnë të gjithë personalitetet, të kapin në mënyrën më të dobët, ta pasojnë këtë, po themi, dopsi me dopsi të tjera, dhe pra studiojnë shumë mirë elementin psikologjik. Eksena, skandali sotëm duhet ishte paraprirë 3 vite parë, që në moshën 12-vjeçare. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe mund kishim një fatalitet sot. Me gjitha të gjëndja është shumë alarmante, sepse thamë edhe njerë një 15 vjeçare shtatzan, që unë nuk e di se si do të përbaloj këtë loj shtatzanie. Do si edhe njët një fëmi, po këtë fëmi nuk do të ambaj dot, këtë fëmi do të ambaj shteti, por qëfar probabiliteti kemi të një 15 vjeçare, edhe të një fëmije, por motra dhe vlaj, por nëna. Pra, flasim që këtë moment, këtë skandal, të sotmin, ne kemi prodhuar vetë. Pa tjetër. Pa tjetër dhe prandaj është paralajmëruar dhe nuk e kemi parandaluar. Prandaj këto, po themi, struktura zhvillohen në vijë logjike, në mënyrë kaq të përsosur, sa pasojnë diçka që është, po themi, normal, sepse nëse vajza bëhet me fëmijë, sigurisht historia përsëritet, sepse do të jetë një nën vetë e papërgjegjshme, sepse nuk është akoma e përfunduar në procesin e saj zhvillimor fizik dhe psikologjik. Do të thotë që ajo do të rritet bashkë me fëmijën. Fëmia do të shihet nga grupet kriminale si
mundësi për të shfrytzuar dhe ne pastaj pa ripërsërisim të njëjtin cikël, sepse edhe babai i vajzës, po themi të njëjtën gjë ka bër me nënën. Në mënyrën se si e ka trajtuar nënën dhe më pas fëmijët. Kanë jetuar 17 vite, kanë 3 fëmijë dhe asnjëherë të celebruar. Dhe ka ikur për të rregulluar vetveten, ka ikur për në një shtet tjetër për të rregulluar vetveten, ka bërë një martesë me një shtetase shumë intelektuale të huaj, e thënë kështu ka zhvilluar vetveten dhe nënën e ka lënë në momentin që nëna dhe vajza ikën sepse i thret policia, ai merr plaçkat, lë dy fëmijë të mitur vetëm, se ka edhe jashtë një ligjor, OPG-s, se si mundesh ti thua që un jam larguar dhe ky tjetri nuk investigon se për të investiguar oficeri policisë gjyqësore. A është babai i vajzës apo jo në Shqipëri, a ikën dy ditë më pas. Të gjitha këto skandale sot, sa herë hapim gojen, aq edhe tronditemi. Sot po shohim shumë qartë që prindër baballar që heqin dorë nga prindërimi dhe nëna që i rrisin fëmijët vetëm dhe më thënë nuk ka më vend për të gjykuar nënat, sepse një babai i cili heq dorë nga prindërimi dhe pason tek nëna duke i bërë po themi 1000 komente mbi moralin, mbi figurën, ndërkohë që ata vetë fshehin 1000 të zeza, ne pa nuk jemi dot në gjendjen për të marrë me fjalë sesa për të ndërtuar struktura, se sot vija që ka shkuar në atë lloj shteti që ka shkuar, ka një strukturë tepër të sofistikuar të ndërtimit të mbështetjes së nënës. Pra sot kemi nevojë për struktura që mbështesin nënat e vetme sepse po shtohen në mënyrë të frikshme. Dhe zonjës përveç 1000 problemeve që ka, i duhet të dalë edhe nga puna, siç ka dalë zonja, për t'i qëndruar kësaj vajze dhe fëmijëve të tjerë, por sidomos kësaj vajze 24/24 dhe unë nuk e di se si mund të shjerë, po duket nëse nëna do ta braktiste se si janë, do të ndodhte me kulturën tonë se nëna do të kishte njëjtën filozofi se babai do ta braktiste vajzën. Pra se tre fëmijë në rrugë, të cilët të tretë mund të shfrytëzoheshin dhe mund të abuzoheshin. Pra do të thotë që nëse ne dorim indiferent, për shkak të procedurave, për shkak të përgjegjësisë, për shkak se duhet ta marrë një institucion apo një tjetër, ne sigurisht zhvillojmë sa më shumë po themi probleme sociale. Më duhet të kaloj pak tek avokati edhe pse nuk kam shumë minuta, por është mjaftueshëm për komentin tënd. Ju lutem regjia lidhemi live dhe drejt për drejt me babain e vajzës, ma sillni zilën transmetim, ka komunikuar kolegja Anila Akmataj, por askush nuk e hap telefonin për të qenë transparente edhe me vajzën edhe me nënën, që i bien vazhdimisht numrin të telefonit dhe babai nuk e hap. Avokat. Faleminderit. Masat ligjore të minjëhershme. Atëherë, masa e parë duhet të ishte urdhri mbrojtjes për këtë familje. Për gjithë familje. Që do të thotë që në momentin e parë që u denoncua vajti i vajzës së bashku me nënën në komisariat dhe policisë, oficeri i policisë gjyqësor që në atë moment duhet ishte dhënë alarmi ke institucionet sociale, ke shërbimi social dhe kjo familje duhet ishte shpërgullur nga atje ku është dhe duhet ishte marrë në mbrojtje në një ambient tjetër sekret, ashtu si që ka shteti strukturat e veta shtetërore të shërbimit social për të mbajtur në fshetësi. Kjo ishte e para, me qëllim që të mbrojmë qoftë nënën, qoftë fëmijën nga çdo reaksion i mbëtejshëm, i agravimit të situatës. Sepse vetë ata personat kanë konsumuar veprën penale si bastenit 109 kodit penal, të cilët nëse do të ishin arrestuar që në momentin e parë, kanë mbi 20 vjetë basën e dënimit atë me burgim, deri në burgim përjetëshëm. Sepse janë konsumuar tre vepra penale, është marja peng, heqja e lirisë së fëmijës të mitur, konsumimi, vepra e dytë është konsumimi i marrëdhënieve seksuale në bashkëpunim me dhunë, dhe treta është pasaj përdorimi i lëndëve narkotike. Të treja këto e në atë tërsin e tyre pasaj të qojnë që vepra penale është mjaft e rëndë dhe ata shtetas që e kanë konsumuar të vepër penale nuk duhet dali më nga burgu sepse kanë burgim të përjetëshëm. Tjetër që unë do të thosha kishte të bënte me pjesën alarmante që duhet ishte vënë shërbimi social e para, duhet ishte vënë prokuroria e dyta, duhet ishte vënë komisariati policisë e treta dhe pasaj ministria e shëndetësisë dhe shërbimit social, duke marrë këtë fëmijë në këtë gjendje, duke marrë në mbrojtje menjëherë dhe duke
e trajtuar me regjim spitalor e para, dhe pasaj e dyta për të gjetur mundësit, halkat, dhe qoftë për bashkëpunim, po qoftë edhe për jetesën e saj dhe për vazhdimin e barës të lidhjes të saj, sepse ajo është tashmë shapur dhe një vepër penale, dhe dosja që ndodhet në prokurori kërkon të gjitha probat penale, të cilat nëse vajza do të abortoj, është mjaftë e rëndë sot, sepse është një mosh mjaftë të mitur, që nuk e lejon as shkenca, për nuk e lejon as mjekësia që të bëhet abortimi i këtij fëmije. Dhe e dyta pasaj do të lehtësonte sa do pak abortit, do të lehtësonte sa do pak atë në kriminal që ka kryer këtë vepër penale në bashkëpunim. Avokat, një ngjarje që është në dienin e institucioneve, mars, prill, maj. Unë do të thosha që ato që qëndra... detyrohen të vinë në një televizion, në një studio, ato qëndra rehabilitimi, e kuptoj moderatore, unë do të thosha që ato qëndra rehabilitimi tashmë janë kthyer në një burim informacioni për grupet kriminale. Sepse ato japin informacion për atë shtetas i cili largohet në qëndra sociale e rehabilitimit dhe po e para njërësht një periud shumë e shkurtër, që janë na shkurt nuk mund të rehabilitosh një fëmi për një muaj, 2 ose 3 muaj, duhet të ambasht faktën minimumi 6 muaj që ta edukosh edhe të ta shikosh që u rikthye në atë gjendjen e mëparshme. Dhe pastaj të nxjerrësh nga institucioni i rehabilitimit. Gjë që këta e kanë kthyer si një mekanizëm rutin, qendrën e rehabilitimit, kuptohet korrupsioni, krimi brenda qendrës së rehabilitimit, dhe informacioni që i jepet grupeve kriminale për persona të caktuar të cilët me qënë se nuk kanë mbrojtje, janë një shoqëri vulnerable, e cila nuk kanë mbrojtje qoftë të forcës së familjes, po qoftë edhe të forcës së shoqëris, atëre këto bjen prej këtyre grupeve kriminale. Prandaj, sot është më alarmante që shoqëria civile duhet të ngrihet në një protest shumë të fuqishme në Tiranë, për të mbrojtur këtë fëmijë, e cila sot shkollat nuk duhet të bëjnë mësim, duhet të ngrihen për të mbrojtur këtë fëmijë 15 vjeçar. Për ta mbrojtur dhe për të ta shkundur shtetin në këtë gjumë. Edhe protestat të tilla të ngjashme janë bërë avokat, por që janë pa rezultat. Nëse nuk tronditet shteti me protestat fuqishme në gjithë Republikën. Nëse ndërpritet shkolla që kjo ngjarje të jetë në fokusin e të gjithë institucioneve shtetërore, të jetë diskutim në parlamentin shqiptar, që të jepet një mbrojtje e veçantë kësaj familje, e cila të bëhet shembull për të gjitha familjet e tjera, për të gjithë fëmijët e tjerë të kësaj moshe, të kësaj kategorie që mos bien pre dhe ai keqbërësi të ketë edhe ai frikën e këtij neni, të këtij ligji, i cili mund ta dënoj atë me burgim përjetshëm. Të gjitha këto, po qoftë edhe ajo mungesë seriositeti do të thosha e prokurorisë, e cila nuk është shkundur akoma që nuk pret rrallë kjo situatë, nuk pret rrallë e dosjeve. Kjo situatë duhet të linte pa gjumë prokurorin e rrethit, prokurorin e përgjithshme duhet lidhe pa gjumë spaku, duhet lidhe pa gjumë këshillin e lartë prokuroris, me qëllim që të kapeshin me njerë ata agresor, dhe basi të kapeshin agresorët, pasaj janë temat të tjera për të diskutuar njëri në gjithë televizionë. Njëri është ndaluar si pas djenisë nënës e 15 vjeqares, tjetëri nuk dihet ende se nuk ka asnjë informacion nëna dhe vajza, megjithatë e rëndësishme është që në fund të këtij emisioni të themi kjo mbrojtje e veçantë duhet ndodhi më njëherë pas transmetimit të këtij emisioni. Apo jo, sepse është në rrezik vajza, nëna edhe dy fëmijët e tjerë. Janë dy probleme këtu, më fal që po ndryshoj. Se më duhet ta përmend, po. Po që duhet një bashkëpunim ndërmjet njësive administrative me bashkinë e madhe, e cila duhet të kontaktohet pa tjetër brënda ditës sot, sepse situata nuk presin, ndërkohë që duhet edhe një grup i shërbimit shëndetësor që ta marri në nënbiqyrje këtë fëmijë 15 vjeçar me qëllim që mos të kemi humbje jete. Po, të fillojmë hapat dal nga dal,
është një rast që merret nga të dy ju përsipër, e kemi diskutuar dhe gjatë hapësirës publicitare. Faleminderit për opinionin që dhatë në këtë studio, jo vetëm për nënën dhe për vajzën, por edhe për audiencën tonë, por njëkohësisht edhe për ndihmën konkrete. Të paktën ky rast do marrë një ndihmë konkrete si nga avokati, ashtu edhe nga psikologja jonë dhe të dy i falenderoj për gatishmërinë. Ndërkohë që lidhem me vajzën dhe me nënën për të bërë mbylljen, zoj më dëgjon. Besoj se e ke dëgjuar në transmetim, zilen e telefonit të bashortit, e kemi telefonuar të ish bashketuesit, si që ju e thatë babaj të vajzës, nuk është përgjigjur, do të mundohemi që ne të lidhemi vazhdimisht me të ta komunikojmë vazhdimisht, brënda ditës e sotme nuk na është përgjigjur, po mundohemi të lidhemi në rrjetet e ti sociale. Fjala e fundit për kë shkon sot? Apeli ytë, si nën? Po. Kujt? Po? E këtu? Ashtë e papranush me unë si nën? Unë të falenderoj, zonë. Jetë rëllasë një nën dhe një fmi, duke ditë se s'ka ku shperët mas tyne dhe e dinë shumë mirë se ne jemi paskant, pa mbrojtjeve dhe paskant. Mirë, kjo mbrojtje e veçantë për cilin foli avokati dhe psikologja, besoj se do ndiqet hapa sapi me njerës apo të linja ambientet e televizionit tonë. Unë falenderoj së bashku me vajzën, audiencën në fakt do të abitoj moment pas momentin me gjithë shka, qëfar do bëjnë dy specialistët e kësaj studioje, folëm për një mbrojtje të veçantë dhe ne shpresojmë shumë të arrim të mbrojtje e veçantë e juaja, por sidomos e vajzës e cila është 10 javshë shtatzanë. Falenderit edhe njerë që ishët me mua në studio, falenderoj për sëri avokatin edhe psikologen, falenderoj dhe gjitha ta që nga kanë dikur ditën e sotme, drejt për së drejti në televizionin News 24, në radio News 24. Vazhdoni nga shkruani në rjetet tona sociale, me ndimat drejt për drejta, me komentet tuaja, pa ofenduar absolutisht askën në Facebook dhe në Instagram, nga gjeni emisioni me zemër tapur, aty keni mundësit për denoncuar rastet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studioje, keni numrin e celularit, atë fix, WhatsApp, Viber, në përmjet Instagramit edhe Facebookut, keni Messengerin, vini pran zyrave tona, ndodhemi lagja Alidemi, ish uzina autotraktorve në zonën e Shkozës paran banesave sociale. Emisionin e plot e gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube. Kjo është faqa jon zyrtare, që shfaq regjia në këto momente, klikoni mbi emisionin e ditës, por edhe mbi emisionet tona ndër vite. Bashkë ndajemi këtu të nderuar miq për të ritakuar në ditën e vijim. Deri atëherë, miru takofshim.